Në kohën kur ndërkombëtarët po kërkojnë me ngulm prova të gatishmërisë së Kosovës për përkushtimin në dialog, politika në Kosovë duket e fokusuar tek debatet e brendshme. Opozita nuk po lë rast pa shfrytzuar për të rënduar akuzat për korrupsion dhe shkelje në supet e qeverisë, e cila nga ana tjetër flet për një fushatë të mirë organizuar me qëllime elektorale. Për të diskutuar lidhur me çështjen dhe zhvillimet të tjera në Kosovë, kam kënaqësinë të kem sot në një lidhje analistin Shqiprin Pula. Zoti Pula, ju falenderoj që na bashkoni, sot është një kënaqësi. Mirëmbrëma, Rosalia. Politika në Kosovë po zihen gjatë këtyre ditëve me opozitën që ka thirrur në dy raste seanca të jashtëzakonshme dhe që akuzon qeverinë për korrupsion. Fokusi ka qenë kryesisht tek çështja e ushqimit të FSK-s, përgjimet e telefonatave të Dejona Mihalit me kreun e kek dhe ato të Mimoza Kusari Lilës. A shihni ju baza për shkelje të rënda si ato që pretendon opozita apo duhet i shohim akuzat nën ethet e fushatës elektorale? Vetvendosje flet për luftë hibride kundër saj. Tani, për ata që e njohun saktësisht konceptet politike, për cilët i njohin pretendimet e partive politike për të ardhur në qytet, e gjithë lufta politike në kuvend bëhet natyrisht për godit pozitën dhe për të shpalos argumentimin mbi të metat në tema dhe proceset të cilat i ka kaluar pozita aktuale në Republikën e Kosovës. Prandaj, të gjitha diskutimet, të gjitha argumentimet, të gjitha temat janë në vazhdim e një normaliteti të bërit opozit, dhe ajo që para është të rëndësishme është që strukturat e Republikës, ata që kanë patur interesim për t'i përcjell të gjitha ato seanca, dhe të gjitha temat të cilat janë prek, të gjitha argumentet të cilat janë shpalos, mund t'a kuptojnë qartësisht se kush nga palët ka patur të drejtë më tepër apo më pak përsa i takon temave të trajtuara. Për ta bërë më të qartë publikun ton, kush sipas jush ka pasur drejtë? Tani është e vështirë, nga këndvështimi im është e vështirë ta them se tek kush qëndron e vërteta apo kush e dominon dhe temi temën në argumente, sepse këto janë kryesisht temat që u përkasin përmendjeve të partive politike dhe deputetëve të tyre për të përfaqësuar në kuvendin e Republikës. Prandaj, në këtë kuptim, ne jemi thjesht spektatorë që mund të gjejmë argumentimet dhe mund të bëjmë një besim se nëse argumentet kanë qenë realisht të qëndrueshme, të sakta, të vërteta, objektive, mbi temat që janë tek për trajtim.